أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kürzlich ließe ich Duba der Lieben Al-Hikmatu min Irsali al-Rusul, da tag die nicht ließe, dass Nimu der Muharram, Nimi Katachin der Triede der Tät. Autor Lieben ist Sheikh Abdul Razak Afifi, Rahimahullah. Origina e librit janë disa shkrime të cilat Shehu Rahimahullah i ka shkruar kryesisht rreth dërgimit të pejgamberëve. Në hyrjen e librit tregon për urtësinë dhe domosdoshmërinë e ardhes pejgamberëve nga Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se njerëzit janë të nevojshëm dhe se sa do të mençur, të ditur e të përvojshëm të jenë ata, nuk arrin kursësi që t'i njohin dhe t'i dalojnë gjërat dhe t'arrin në të mjërësit dhe knajsin Allah subhanahu wa ta'ala dhe shpërdimin e madhë. Pasa jyrje që Shehu ka vendosën në të përmbledhje artikush, ka të reguar për metodologjin e të dërguar vëtë Allahut a.s. në thirin e tyre për të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pjesë të cila ne vazhdojmë të jemi ende në trajtimin e saj, më pas të rëkon për Ar-Risale, profetësia, dhe më pas një artikull tjetër, Al-Tarifatul Muthla fi Da'wati ila Allah, doda më mirë me bukur në thirën në Allahu subhanahu wa ta'ala. Kupto që besimin në të dërguarit të Allahut alaihimus salam është nga shtyllat e imanit. Dhe trajtimi që Shejhu Rahimahullah ka bërë në këtë libër rreth të mosdoshmërisë të ardhjes pejgamberëve të Allahut tek njerëzit dhe nevoja e njerëzve për udhëzim nga Allahu subhanahu wa ta'ala dhe metoda që pejgamberët e Allahut alayhimus salam morën, vepruan, bën thirrjen e tyre për në besim në Allahu subhanahu wa ta'ala është shumë e domosdoshme për çdo individ në shoqërinë islame. Sepse si në këtë brez dhe në brezat më parë ka qenë dhe do tjetë gjithmonë me rëndësi të madhe njohja e mënyrës së thirrjes në fenë Allah subhanahu wa ta'ala. Se si t'i thrasim jo besimtarët në besim,
Dhe si ti përkujtojmë njerëzit që kanë harruar pse kanë ardhur në këtë jetë, apo ata të cilët nuk kanë qenë në asnjë pjesë në jetën e tyre në udhëzimin e duhur nga Allahu subhanahu wa taala. Sa më shumë të njohim fragmente, mësime, trajtime nga jeta e të dërguarve të Allahut alayhi salam, aq më të mobilizuar jemi që të kryejmë detyrën tonë si besimtarë që kemi besuar në Allahun subhanahu wa taala, si pasojë e këtij besimi jemi të obliguar për të thirrur të tjerët në atë që ne besojmë, ndjekim dhe pasojmë. Duke pasur mangësi në këtë pjesë, në pjesën e njohjes së metodës, mënyrës dhe format e trajtimit, forma më e mirë, më e bukur në thirrjen e Allahut subhanahu wa taala te detyra jonë do të jetë realizimi i saj të mangë dhe sigurisht që përveç kësaj rrezikojmë të jemi dhe të dëmshëm në thirrjen tonë për në besimin Allah subhanahu wa ta'ala ku i thrasim njerëzit në shoqërin ku jetojmë. Si që kemi kaluar në mësimet e më pashme, ka të reguar Shehu Rahimahullah se fillimi i davetit nga pejgamberet e Allahut alayhi salam ka qenë në thirrjen në tauhidin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Fillimi i davetit është në tauhid. Dhe ka treguar disa shembuj të argumentuar me fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala se si pejgamberi i Allahut i thirrin njerëzit në iman në tauhid. Kështu që si lëndë është shumë e rëndësishme për ne, ta njohim, ta dim, por përveç kësaj, ka dhe një ndihmë të madhe, njohja e kësaj lëndë, që e ndjen njeriu këtë ndihmë në madhe, në këtë lëndë, kur i kthehet librit të Allahut subhanahu wa taala për ta lexuar, e sheh se kuptimi i tij është më i madh se më parë. Sepse njohja e fragmenteve nga jeta e të dërguarve dhe trajtimi i tyre është ndihmë për të njohur, për të kuptuar më gjerë, më saktë fragmente të tjera të cilat nuk i ka hasur në këtë libër, por që janë të ngjashëm të njëjtë me atë që është thënë në këtë lëndë. Ne kemi qëndruar tek faqja 46 në këtë libër, tek fillimi i paragrafit në të cilin thotë Sheikhu Rahimahullah, ila an qala hakadha kullu ismin min asma'ihi al-husna lahu shahidun fi khalqihi wa amrihi ya'rifuhu man 'arafahu wa yajhaluhu man jahilahu fal-khalqu wal-amru min a'zami shawahidi asma'ihi wa sifatihi وكل سليم العقل والفطرة يعرف قدر الصانع وحذقه وتبريزه على غيره وتفرده بكمال لم يشاركه فيه غيره من مشاهدة صنعته فكيف لا تعرف صفات من هذا العالم العلوي والسفلي وهذه المخلوقات من بعض صنعه. Në mësimin e kaluar, Shehu na ka treguar një fjalë të Imam Ibn Qayyim në librin Madarijus Salikin, ku ka treguar për rrugët e thirrjes në tauhidin e Allahut subhanahu wa taala, në بسم الله عز وجل. هذين الطريقين طريق الوحي والخبر رجع لايم شباليس دوك يترغوار برا أرغمانت فتارة وطريق الحس والعقل دا
dhe rruga e logjikës, pra, duke të reguar gjërat të cilat logjika e shëndosh, nuk i refuzon, dëshmon për to, i panon, duke u pajtuar kjo pjesë në pjesën e parë kërësorë që është argumenti fetar, se si që dihet nga regullat që s'ka dyshim në saktësinë e tyre, është dhe regulli që la të avut nuk ka përplasje midis an naqli sahih, transmetimit të sa, dhe an aqli sahih e selim, dhe logjikës e sakt dhe shëndosh. Nuk përplasje njëra në tjetër. Duke i shoqëruar të dyja këto pjesë, dhe do të cilin gjithashtu në vazhdim të këti trajtimit, argumentet e tjera në Kur'anin Kerim, ku Allah subhanahu wa ta'ala i drejtohet njerëzve në tërsi, kul liman il ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Thuaj o Muhammed, e kujt është toka, e çka në të nëse ju e dini, se e kulun e lillah, kush e ka në dorë? Këto krijesat që ne i shohim, kush i ka krijuar, kush i zotron, kush e drejton çështjen e tyre? Ata të gjithë, pa më dyshje, do të thonë se jaqulun lillah, do të thonë Allah. Kul fala tadhakkarun, a nuk përkujtoheni? A nuk ktheheni? Pse atëherë nuk e veni veshin këtyre lajmeve, këtyre mësimeve? Këto janë trajtime që preket dhe nxitet që të zgjohet logjika e shëndosh e dëshmoj për të vërtetën që Allah subhanahu wa ta'ala ka thirrur atë. Dhe kjo është ajo që Imam Ibn Qayyim rahimahullah në librin e tij Madarijus Salikin ka treguar se si janë rënditur ose si ka ardhur forma e thirrjes në besimin e Allah subhanahu wa ta'ala. Kështu që paragrafi që ne nisëm sot të duha haka dhe kullu smin min esmaih il husna, dhe kështu të gjdo emër nga emrat e ti, pra nga emrat e Allah azzavte, nga emrat e ti të bukur, lehu shahidu fi khalqihi wa emrihi, gjdo emër e Allah azzavte ka dëshmi të krijesat e ti, ja arifu hu me në arafëm e din dëshmi në këti emrit, a i që e din u e gjhedu hu me në gjahilën, dhe se din këtë, a i që se din, pa, ja, është i pa ditur në këtë, është, a i cilë është i pa ditur në këtë. Kur themi nga emrat Allah azzawajal është el alimu, i gjithë dishmi Allah subhanahu wa ta'ala, nëse do t'i shohësh krijesat e Allah subhanahu wa ta'ala, dhe të meditosh në to, do të kuptosh qartë dëshminë e këtij emri të këto krijesa. Nëse do të shohësh emrin Al-Qadir, i gjithmonshëm i Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe do të shohësh krijesat e Allahut azza wa jalla, dhe do të meditosh në to, do të shohësh dëshminë e këtij emri të krijesat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ky është kuptimi i fjalës që vazhdon të tregoj për fjalën e Imam Ibn Qayyim رحمه الله. فالخلق والأمر من أعظم شواهد أسمائه وصفاته. الخلق والأمر. الخلق واش كريم والأمر واش دريتيني تشيش سندين من أعظم شواهد أسمائه وصفاته. يعني نجرات شمس شوم دي دشمون دي شكوان نغير دي تزيد الله سبحانه وتعالى شكوانكو نميزن البيئة رضا الله تزوجه kam dëshmi të qartë. Ne shohim nga krijesat Allahu azza wa jall gjëra që ngelin pa fjalë, mahniteni. Nga bukuria, nga përsosmëria, nga shumë pikpamje që na lën pa fjalë kjo krijesë. Kështu që kuptohet që do thotë ai që e ka krijuar është i gjithdijshëm. Është sunduesi i çështjes, sepse ai që e ka krijuar nuk e ka lënë të çështje këtë krijesë pa drejtim, pa udhëzim, pa u kujdesur për të. Kjo
Kështu që el khaliku wal amr, krijimi dhe drejtimi i çështjes, sundimi i çështjes është në gjërat që më shumë nga emra dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala që më shumë ti dëshmohen dhe shihen gjatë të krijesat Allahut azza. Wa kullu salimin aqli wal fitrati ya'rifu qadra as-sani'i wa haqqahu wa tabrizahu ala ghayrihi wa tafarruduhu bi kamali la yusharikuhu fihi ghayruhu min mushahadati sun'atihi. Çdo njeri me logjik të shëndosh, natyrë të pastër, të kulluar, e njeh forcën e krijuesit, aftësinë e tij, dallimin e tij nga çdo gjë tjetër përveç tij subhanahu wa taala, që nuk ka në asnjë pjesë një ortaksi, duke dëshmuar krijesat e tij, duke dëshmuar krijesat e Allahut azza wa jall, e kupton këtë gjë nga dëshmimi i këtyre krijesave. Dhe pse? Pa të shpesh herë ne shohim në Kur'anin e Kerim ku Allahu subhanahu wa taala thotë: "Afala yanzuruna?" A nuk shikojnë? "Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat?" وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. الله عز وجل نثرت كنا تفوسين نبون لجيكا نشندوش تارغومندوني من دشمين كتير كريسة بقريد سار دتريد كتير كريسة të shmojnë dhe të argumentojnë të arrimë në besimin e Allah subhanahu wa ta'ala. Fe kejfe la tu'afu sifatu men hadhe l'alem ul'udhwi. Atër e si mos më sinjosh, pa në që ti, nëse ti e shikon një prodhim, që e ka bërë një kryes, një njëri ka bërë një makinë, dhe e shikon këtë makinën në gjendje, do të shumë të mire, e shikon që është mahnitëse, shumë gjëra të bukura. Arrin të thosh se ky njeri është shumë i aftë, shumë i ditur. Pra, një krijesë ka bërë një punë. Nëpërmjet punës së tij, arrin të njohësh aftësitë e këtij prodhuesi. Shembulli i Allahut subhanallahu teala është më i lartë. Fa kayfa la tu'rafu sifatu man hadha al-'alam al-'ilmi? Atë asin nuk njihen sifatet e ati, pra Allah subhanahu wa taala, kjo bota e lartë, çka në qiell, kur alam usufli, dhe çka në tokë. Wa hadhihi al-makhluqat, dhe të gjitha këto krijesa që ne shohim dhe që janë min ba'di sani'ihi, janë një pjesë nga krijesa që Allah subhanahu wa taala ka krijuar. Wa idha tubirat al-makhluqat wa al-mahmurat وحدها بأسرها كلها دالة على النعوت والصفات وحقائق الأسماء الحسنى علمت أن المعطلة من أعظم الناس عمى بمكابرة ويكفي ظهور شاهد الصنع فيك خاصة كما قال تعالى وفي أنفسكم أفلا تبصرون. نسأل شوق رسول الله سبحانه وتعالى drejtimin e çështjeve që Allahu Azza wa Jalla bën ka në dorën e tij gjithçka. Do të njohësh se muattilat janë ato të cilët el muattil është një grup i devijuar që mendojnë se emrat e Allahu Azza wa Jalla nuk kanë kuptime. Janë bosh. Fjalë që nuk bartë kuptime. Do të mësosh të që muattilat janë nga njerëzit më shumë ti të verbë. Dhe me një mendjemonësi i kibër për shkak refuzimit të të vërtetës e cila është e qartë. Edhe të mjafton ty të shfaqet dëshmia për krijuesin në vetë vetën të ndë, në të cilën Allah subhanahu wa taala, për të cilën Allah subhanahu wa taala thotë në Kur'anin e Kerim, wa fi anfusikum afala tubsirun. Në vetë dhe juaja ka argumente, a nuk shikoni. Fel me u gjudatu bja sliha shëvahidu sifati rabbi gjelle wa ala,
Gjelle Gjelalu, o në uutu hu o esmahu. Të gjithë gjera që eksistojnë, janë dëshmi për cilësit e Allahun Azza wa Jall dhe për emrat e tij. Fehije kulluha të shiru i le nesmajnë husna o haqqa i liha. Të gjithë krijesat të drejtojnë, të orientojnë, të tregojnë për emrat e bukur të Allahun Azza wa Jall dhe kuptimet e këtyre emrave. Tunadi alejha wa tukhbiru biha bilisanin nukhi wal hali. Këto krijesa thrasin dhe lajmojnë me gjuhën e shqiptimit dhe të gjendjes. Pra, tregojnë qartë për krijuesin, më pas ka sjellur disa vargje poezie, por për shkak të kohës nuk po hyjmë këto vargje. O idha thabata بدلالة الصنعة على الصانع وبأدلة السمع والفطرة وجود الله ووجوب وجوده وتفرده بكمال الصفات والأفعال وجب على العباد أن يخلصوا له العبادة. وإذا ثبت بدلالت صنعتی على صانعی me shembujt që dha Shejhu Rahimahullah, tashmë është bërë qartë që krijesa tregon për krijuesin, gjëja e prodhuar tregon për prodhuesin, gjithashtu bi edillati sem'i wal fitrati, dhe me argumentet fetare dhe me natyrën e pastë është vërtetuar të vujudullah, eksistenca Allahu, jo vetëm kash, wa vujubu, vujudihi, dhe domosdoshmëria e qenjes e ti, subhanahu wa ta'ala. Vujuduhu, wa vujubu, vujudihi, wa tafarrudihi, jo vetëm kash, po dhe një shmëria e ti, subhanahu wa ta'ala. Me qëfar, bi kemari sifati u lefali, me cilësit e ti të plota, dhe veprat e ti të të përkryer. Wajib ala al-ibadi an yukhlisu lahu al-ibad. Atëherë kur vërtetohet kjo gjë, çfarë bie bar detyrë mbi njerëzit? An yukhlisu lahu al-ibad. Të jenë të sinqertë me Allahu Azza wa Jalla në adhurim. Wa an yuslimu wujuhahum ilayhi fi as-sara'i wad-dharra. Të jenë të sinqertë, të dorëzuar, të plotësisht për Allahu subhanahu wa ta'ala në të gjitha gjendjet e tyre. Fisërra në momente gëzimi, o fitërra i dhe në momente të vështira, kur është në lehtësi dhe kur është në vështirësi, është njësues, adhurues dhe i sinqerë, dhe i kryuësit të gjithësis, Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa njëtëruhu wahdahu rahbëtan, wa rahbëtan, khufjatan, wa gjahratan. E t'i lutën Allahu azza wa jall, të vetëm e pashon. Me dëshirë dhe frikë, dëshirë, rahba, ka një dëshirë, ka një kërkesë, dëshirë për shpërblimin e madhë që jepë Allah subhanu wa ta'ala, ua rahba të dhe frikë, frikë në dëshkimi Allah azza wa jalla, kufja të në gjahra, hapër si dhe fshehë në nësë, fa hala hua muqtada lë fitrati, o mujibu lë aqli së selim. Kjo është e që diktonë, natyra e pastër njerëzore në logjika shëndosh. Nëse njeriu ka natyrë të pastër, do logjikë të shëndosh, këtu duhet ta çojë logjika e tij e shëndosh dhe natyra e tij e pastër. Këtu duhet ta rri. O bihi jaa an-naql as-sahih. Me të gjë që ne tham, ka ardhur transmetimi i saktë. Dhe më pas, rëndita e vetë pranuara që dëshmojnë për të pjesë. قال تعالى يا ايها الناس اعبدوا ربكم فضل الله عز وجل او يونيرس ادروني زوتين تو الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون اتيلي يو كاكريوار يو كاكريوار اتا تيان بايوس لعلكم تتقون تيو كشتو تراليزون التقوى بروي تشتوتوني تشت të ruheni nga ndeshkimi Allahut Azza wa Jall.
Ja i o nasu abudu. O ju njerës adhuroje. Në qëfar i të thimë Allah subhanu ta'la njerës në këtë ajit kërëno? Në adhurim. Pse i të thimë Allah subhanu ta'la njerësit në këtë ajit në adhurim? Ja i o nasu abudu rabbekum. Alladhi khalaqakum. Walladhina min qablikum. I cili ju ka kryuar ju dhe ka kryuar dhe ata që ishin para jush. Pa Allah azza wa jalla meriton adhurimin sepse lahu al-khalqu wal-amru. Ai është ai që ka kryuar dhe që është në dorën e tij. Për këtë Allah azza wa jalla meriton i vetëm dhe pasoj adhurimin. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaan. Është ai Allah subhanahu wa ta'ala që tokën e bëri shtroj për ju. E qëllin e ngrejti lartë, anëzera minë e sema i maën, dhe zbriti nga qëllin ujë, fa akhra që bihim në themara, rizqa në lakumë. Dhe nëzori me këtë ujë, qëra, shiu, mbitok, nëzori Allahu Azza wa Jalla, fruta për ju, rizqa në lakumë, furnizim për ju. Thëllat e gjallu lillahi janë dadën, ku anë në të më të alëmunë. Pra, ju kryojë, e së ndonë qeshtjen, drejtuasi qeshtjes, dhe furnizuasi. Lahu al-khalqu wal-amru wal-rizqu. Allahu azza wa jalla është ai që ka krijuar, drejton çështjen që furnizon. Fala taj'alu lillahi andada antum ta'lamun. Pra në fillim i thret në adhurimin Allahu subhanahu wa taala, i tregon se kush është Allahu azza wa jalla, i tregon nga mirësitë dhe begatit e shumëta që Allah subhanahu wa ta'ala ka dhënë njerëzve, dhe më pas i parënon duke i thënë fela te gjalu lillahi ndada, o si bëni shokë Allah, o e në të ndale mon, pra si bëni shokë Allah subhanahu wa ta'ala, fe gjale subhanahu të farrudahu bir rububije, khalqa lil hadirin e sahibin. Pra Allah azza wa jalla ka krijuar njerëzit që kanë qenë më parë, ato që erdhë më pas, të gjithë njerëzit. Krijimi i gjithçka e nga Allahu subhanahu wa ta'ala, kjo, dhe përveç saj, pjesa tjetër, wa wad'uhu al-ardha lil-anam, dhe bërë që Allahu azza wa jalla ka bërë tokën për njerëzit, e ledhi ja'ala lakum al-ardha firasha, e bërë i tokën për ju, shtrohet. Po të ishte tokën për ju, jo e shkruar, jo e thjesht, ku të ishte vend banim. Allahu azza wa jalla bëri tokën vend banim për njerëzit. Wa tadlilahu iyyaha liyamshu fi manakibiha wa yan'amu bi rizqi. E bëri të thjesht Allahu subhanahu wa taala tokën, njerëzit mund të ecin atë, mund të punojnë e të përfitojnë nga begatitë që Allahu subhanahu wa taala ka dhënë. Wa rafa'u as-samaa'a bi ghayri 'amadin yarawha. Përveç saj, pjesa tjetër që Allah azza wa jalla ngrit i qiellin lart, e njerëzit nuk shohin shtylla që ta mbajnë te qielli që shohin mbi tokë. Wa inzalahu al-amtar min as-samaa' li yuhyi biha al-ardha ba'da mawtiha. Dhe zbritja e shiut mbi tokë që të ringjallet këtë tokë pasi është farë, që është e vdekur. Wa yukhriju biha min ath-thamarati rizqan li 'ibadi. Që më pas si pasojë kësaj mbin nga toka, fruta dhe rizq për krijesat Allah subhanahu wa ta'ala. E ka bërë Allah azza wa jalla gjale babën. Kush e të thot? E bëri pra babën në fërbi i gjale. Këtëse babën ila tauhidin lillahia. Ka bërë derë për ku? Në tauhidin ilahije, duke u argumentuar me tauhidin rububije për të thirrur njerëzit dhe për t'ia bërë të qartë obligueshmërinë dhe domosdoshmërinë e tauhidit ilahije, pra tauhidit Allahut. Pse? Sepse Allahu azza wa jalla ka tauhidin rububije. Kështu që duhet të thirrë, duhet të adhurohet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe veçohet Allahu azza wa jalla me tauhidin uluhiyya ose ilahiyya. Nëpërmjet
për kujtimit të krijesave, për detajet më kryesore të tauhidit të rububije, është bërë rrugë dhe metodologji në thirrjen në tauhidin ilahije, duke i treguar njerëzve mirësitë e shumta që Allah subhanahu wa taala ka bërë për ta. Wa ayatan bayyinatan ala istihqaqihi wahdahu al-ibadah. La argument i qartë, cili është argument i qartë? Tauhidi rububije, al-khalqu wal-amru wal-rasqu. Kjo është argument i qartë. Për çfarë është argument i qartë? Që Allahu azza wa jalla i vetëm dhe pashok është ai që meriton çfarë? I vetëm dhe pashok meriton adhurimin. Wa hadha wa at-tariqu al-fitriyyu fi al-hijaj. Kjo është metoda e natyrshme, me natyrë të pastër në hijaj, debatim, në argumentim, në ngretjen e argumente. A'ni l-istidlale bi tauhidi rububije ala tauhidi ilahije. Kam për qëllim thot të argumentuarit me tauhidi rububije për tauhidi ilahije. Kjo është që të dhëja. Pra, tu vendosin një vizën. Ani, l-istidlale bi tauhidi rububije ala tauhidi ilahije. فإن قلب الإنسان يتعلق أولا بمصدر خلقه ومنشأ نفعه وضره. سبب. ستزيم عن يريو في ذميش ليذة ما بوريني ما بعض الموريجين نكريمي تدي ذا ما بوريني الدوبيس ذا الدامي تدي أتوكوش دامي ذا تلقوه تدي ose aty ku e ka të sigurt largimin e dëmit, afrohet tek ai burim. Sepse thot tu largohet dëmi dhe vjen dobija. Dhe origjina e kërkimit të tij dhe e rritjes së tij dhe të gjitha mirësive që Allahu subhanahu wa taala ka. Thumma yantaqilu ba'da dhalika ila al-wasa'il allati tuqarribuhu ilayhi. Me pak fjalë, po ta shohim, rrit tek njeriu dashurinë për krijuesin. Duke treguar se Allahu Azza wa Jalla është ai i cili të ka krijuar, është ai i cili të furnizon, është ai Allahu Subhanahu wa Taala i cili thotë: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse do të numërojmë mirësitë e Allahut ndaj jush, nuk do të arrini dot të numëroj. Nëse ti ja kujton njeriu këto mirësi të Allahut subhanahu wa taala, përveç pjesës së rritjes së besimit, që është pjesë e pandashme me pjesën që të theni, është ajo pjesa e cila rritet pjesa e dashurisë për krijuesin. Dhe kthehemi dhe shohim se si gjërat lidhen. Origjina, siç thotë Shejhu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, e çdo veprimi dhe mos veprimi është dashuria dhe urrejtja. Por nëse njeriu e don Allahu subhanahu wa taala, është gjithmonë i vetëdijshëm në konsciencë të plotë për mirësitë e mëdha që Allahu azza wa jalla i ka dhënë. E shikon këtë mirësi të vogël në sytë e tij. E din sa do që sa të jetë ajo mirësi, e din që kjo ka ardhur nga Allahu. Dhe është i bindur se nëse Allahu nuk do ajo mirësi, nuk do të ishte tek ai. Nëse Allahu do t'ia heqë atij atë mirësi, askush pas Allahu azza wa jalla nuk ka që t'ia kthejë atij atë mirësi. Kështu i lidhet zemra fort me besimin dhe dashurinë ndaj Allahut subhanallahu. Dashuria e cila sjell si rrjedhoi frikën e largimit nga kjo dashuri që më pas vjen gjdo makt hidrim i Allah subhanu ta'ala apo në dëshqis. Dhe kjo më pas është elementi kryesor që cilësohet mbi të e më të besimi i to apo i for. Dhe e shenë një rion të bëj vepra dhe pse dje i ka
klasifikuar si të pamundura për të. Sepse ka hyrë të besimi, nga rruga e duhur. Ai nuk ka ardhur në besim se një qumë trim në lagjën e ti ka hyrë në besim dhe unë të bëjmë si ai. Sa ai ndoshta ka më parë ka pas ëndër të jetë emituesi atij trimi. Dhe ka parë trimin që shkon në xhami dhe ky shkon mas trimit në xhami. Kur njeriu e kupton pse ai e vendos kokën në sejdë, pse adhuron Allahun subhanahu wa taala. Pse e ndjek këtë rrugë? Është që një koshien i vetëdijshëm për këto mirësi, për këto realitete, këto të vërteta që janë nga Allahu subhanahu wa taala për ty si njeri dhe për të njerëzit, njeriu është më i qartë, më i friksuar dhe është më i lidhur me dashuri dhe Allahu subhanahu wa taala. Dhe më pas vjen veprimi. Dhe mos veprimi i veprave që të largojnë nga kjo ndjesi, nga kjo ëmbëlsi, dashurie që ndjen ndaj kujus. Dhe kështu, si që tha, kjo ardhur në besim nga rruga e dera e tua. Shikon? Feqale, subhanahu, nësë në temi të faqa, në 27, heqin to fjalit shtetë, do në të cilat janë si në formën e shembull që mbushin kuptimin, feja'ala subhanahu tasarrudahu bir-rububiyyati khalqan mara, nëse feja'ala subhanahu tasarrudahu bir-rububiyyati baban ila tauhidi lillah. Pra bërë Allahu azza wa jall një shmërinë e tij në tauhidin rububiyye der në ku? Në njësimin e tij në ku? Në tauhidin ilahiyye. Pra, kjo dhe thot që i ke hyrë në besim nga në dera duhur. Sa do bitë më la ka kur dyshë besim nga dera duhur? Shumë më la. Dhe sa pasoja ka njerëzit kur hynë në besim, jo nga dera duhur. Ka probleme. Një ndërtesë, e cila është ndërtuar, së do e bukur të jetë. Pjesa si për dheut, nëse themelet e saj nuk janë ndërtuar në formën e duhur, në përmasat e duhur, me të përcaktuar, të njohur nga njerëzit specialistë asaj fushë, edhe ndërtes, sa do që të shkoj, vjen një moment të rënohet. Pse? Sepse nuk është nisur nga baza, nga themeli, në formën e duhur. E thonë ndryshe, ose sinonim i shprejeve të më pashme, gjendje e njerëzve muslimave në këtë kohë, sot është e tijëm, sepse mungon kjo dera. Edhe e pare dhe e dyta. Shumë njerëz mungojnë ende të uhidin rububije, dhe pse janë në reshtët e muslimave, e jo më të ohidin i lahije, e jo vetëm kasht, por i sheh të zhytur në shirk e në shumë më ka të tjera. Si pasoj e kësaj, këto jo vetëm që janë në humbje, në rrezik të madh, por janë sprovë për pjesën tjetër të shoqërisë islame, janë pjesë sprovë për pjesën tjetër të shoqërisë islame, dhe janë njëkohësisht pengesë për zbritje e ndihmës Allah subhanahu wa ta'ala, si që Allah së gjithë të la një vajru ma për kohë, hatta një vajru ma për jafësi. Nuk ndryshon të kohë, dhe e sa i, të ndryshoj e të që kanë në të të keqë, apo i të mirë, të diktohet nga besimi ti, jo të diktohet nga qka i e mendonë se duhet diktohet për sa i. Të diktohet nga besimi i tij. Dëgjoni
me vëmendi të pjesën që të qeku, fe inë në kalbë lë insani, një të halë në ruë, awëlem, për mështë të halëtihi. Zema një rritë, fillimisht lidhet me burimin e kripa, e din që Allah o të gjere ka kryuar, lidhet me ta. O men shëjë nëfti, aty ku i vjen dobija, aty ku dëmë i nërgohet, aty lidhet një rritë, lidhet dhe rritet farë. Sa më e shumë të jetë njeri u i vendishëm për të pjesë, aq më shumë shtohet dashuria. Sa më shumë të shtohet dashuria, aq më shumë të lehtësohet çdo punë e mirë. E shikon një vepër të mirë, e ke të vështirë ta bësh, dije se je i mangët në pjesën e dashurisë ndaj krijuesit. Shtohet dashuria, shtohet punë. Dhe kjo në pjesë të dëshmume në jetën e njeriu. I shikon njerëzit të bëjnë për njëri tjetrin kur kanë dashuri dhe respekt. Dhe s'bëjnë për njëri tjetrin kur mungon dashuria dhe respekt. Kështu është. Martohet burri ditën e parë dhe bengohet gruaja tek prapu i derës. U vrave zemrën. Pëngohet dhe njëta për mas një viti, ku i patë e sytë? Dhe më të thjesht ka ndryshuar elementi i dashurisë, nuk është moja dashurija, edhe nga u vrave zemër, ku i patë e sytë? Pëj njëti prapë dhe pëj njëta femër. Që gjdo gjërë në këtë eksistensë, si që të rgonë që e këllistani për të një, ka lidi me dashurin dhe urejtë. Kjo është në thelbin fetar, edhe njësu, kryesore, që ne duhet të kuptojmë. Të rrisin dashurin për Allah subhanahu. Fe tauhidu rububiyyati, babun ila tauhidi ilahije. Kështu që tauhidi rububiyyati është derë për të tauhidi ilahije, O min e gjithali ka anqah Allahu bihi ala mushrikina wa qarrarahum bihi wa arshada ilaihi rasulahu wa amarahum an yad'u bihi umama. Pra dhe Allahu Azza wa Jall ka bërë që thirrja tek mushrikinët të jetë nëpërmjet tauhidit rububie, ka urdhëruar të dërguarit e tij që të zërasin mushrikinët nëpërmjet tauhidit rububie. Madje ka ardhur me pyetje të drejtuar drejt tyre, duke i aprovuar përgjigjet dhe duke pranuar të vërtetën rreth këtyre detajeve në tauhidin rububie, që kanë qenë si një hyrje kryesore logjike. Dhe më pas ka ardhur pyetja përfundimtare, pse atëherë nuk e nëse krasohet pjesa e parë e kësaj hyrje logjike me rezultatin e fundit po i rjelluar prej tyre në aprovimet e tyre kuptohet qartë dalali humbja e tyre. Qale ta'ala kulli men il ardhu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Thuaj për kë, për kujt është toka dhe çka në të, nëse ju e dini. Se yaquluna lillah, do të thënë Allah. Allah e ka krijuar, e Allah, o dashë Allah e së ndonë qeshin e kriesën dhe ti. Kull e felat e dhe kërmun, a nuk besoni? Pandaj, shojmë sot, ku do është ta mund jetë nga kohrat që mësë shumë di, të ashtu quaj të drejtësisht shkenstarë, për biqen të herin dyshime, përpiqen të bëjnë ilustrime me të cilat të herin dyshime dhe të zbehin dashurin për krijuesin dhe të rrisin bindjen dhe besimin për shkencën. Duke hedhur tajtime, ndoshta jo drejt për drejti dhe në raste të tjera drejt për drejti, se kjo u krijua nga natyra dhe kjo kështu e bëri natyra për të goditur tauhidin rububie, sepse është dera në tauhidin ilahie.
Dhe më pas, është fitore e njerëzit. Por, armiqët e besimit nuk e duan diçka të tillë, dhe për këtë mobilizohen të gjithë, me të gjitha institucionet e tyre, shoqatat e tyre, për të bërë goditje, po të shohësh këto kanale që janë shkencë. Çdo lloj pjese do ta shohësh pjesën e kufrit mos besimit, që e herin për të rritur dashurinë dhe vlerësimin për shkencën. Pa adresë, shkenca. E ka thënë shkenca, bëri shkenca, tha shkenca. Natyra, fjalë të hedhura, pa adresë. Që t'i zbejnë njerëzit dashurinë për krijuesin dhe ta bëjnë çështjen e ekzistencës çështje të thjeshtë. Dhe pse vetë, të gjithë së bashku, sigur Allahu subhanahu wa taala na ka treguar, la yakhluqu dhubaba. Nuk do të kryejnë asnjë mizë. Jo vetëm kaq, po njerëzit do të bëjnë dhubaba gjëën, la yastanidu. Dhaufu talibu. Nëse miza i merr diçka se marrin për mizë zotë. Gjithë mirë të bashkë, nuk ja marrin, mizë ta marrin diçka, nuk kanë mundësi të rimarrin mizës atë që miza morën. Për këtë ato të dasëm, të ohidin në rububije. Kul me rabu se ma vati se bëjua rabu në arshë radhi. Thu e kush është kryu si qeve, shtatë qeve dhe i arshë të ma. Se e kulune lilla, kul e felatet të kulë. Se në Allah, atërë thuaj, o Muhammed, a nuk keni frikë? Nuk keni frikë? Ju përmëni që toka dhe shkane të është Allah. Përmëni që shtatë qenë dhe arshë i madhë është pojë Allah. Allah vë të kryuë. Nuk keni frikë? Sepse, këto krijesa, ka që të mëdha, ka që gjigande, prefekte, i ka kryuar Allahu Azzawajal, kryuasi i gjithësis, Rabbul Alamin. Më i madhe, Allahu Subhanahu wa Taala, nuk kemi frikë? Kul men bjedi i malakutu kuli shej. Atere thuaj, në dorë në kujtë është sundimi i gjithëshkaja. Wa huwa yujiru, është ai i cili të mbron. Wa la yujaru alehi. A asë kush nuk të mbron ty prej ti. In kuntum ta'lamun, nëse ju e dini, se yaqulun lillah, do të thonë se kjo është për Allahun në dorën e Allahut. Kul fa anna tusharun. Atëherë, pse bëni si të magjepsin? Njerëzit kur goditen nga magjia ose në natyrën e njerëzve, në traditën e tyre është kur shohin një person që bën jo veprën e duhur, dikush i ka bën në gjoktin. I ka bën në gjoktin dikush tit se ky zdon fëmijë, zdon grua, sigurisht që dikush i ka bën në gjok. Pse? Sepse shohin veprat e tij jo të logjikshme. Tani këtu thu, Allahu e ka krijuar, tu thu Allahu është zotën çetin, tu thu gjithashtu dorë Allahu, furnizimin e ka Allahu, po nuk ka dorë Allahu. Dikë tjetër Allahu. Atëherë kjo është dhe i më gjithë. Pra ndaj, janë në dhëllarë, në bimë, në humbje të qarë, sepse kanë humbur, pasi është zhveshur, gjdo mundësi, është larguar gjdo arsye. Ska, si që ka ardhë në hadithin që ne e marë, më parë, më të dashur pra, udhri tek Allahu subhanahu wa taala. Fa ya ahad, fa la ahad, ahabbu ilayhi al-udhru min Allah. Askush nuk e ka më të dashur arsyetimin se sa Allahu subhanahu wa taala. Allahu don të largoj arsyetimin. Min ajdanika arsala ar-rusul. Por këtë Allahu ka dërguar çfarë? Të dërguarin që mos të kenë njerëzit kur fa arsyetimin. Po jo se unë nuk e bërë atë sepse kjo. Po jo se unë nuk e bërë atë sepse kjo. Largimi i arsyetimit në çdo pjesë që mund, qoftë një mundësi sa do e vogël, të çojë në humbje, Allahu Azza wa Jalla ta ka mundësuar me dërgimin e dërguarve dhe zbritjen e shpalljes dhe qartësimin e gjërave derisa çdo gjë madje
dhe me pyetje dhe aprovime e kundërshtarë të cekë. Te, këta njërës që kanë të besim, kanë udhën, kanë arsijë, s'kanë arsijë. Andaj Allah subhanahu wa ta'ala kusë shumë të jështë që e do Allah vëzë në qenë dhenin e arsikimin, të akimin, sepse ndoshtë të mos është kjo, ndoshtë të mos është kjo. Ma adi e në ditën e gjykimit Allah azze u gjithë i pytë kryesa, para se ti në dëshkuja. Festedel le bi të farrutihi birrububijeti o kemarin të sarrufi wa himajetihi ma juridu në jahmijahu ala stihqatihi wahdahu l'ibadete o vëgjubë të farrutihi bi milahia. Pra është argumentuar Allah subhanahu wa ta'ala me njësimin e ti në rububie dhe drejtimin e plot të çdo çështje që Allah subhanahu wa ta'ala është ai, pra është argumentuar në këtë pjesë që Allah azza wa jalla është ai i cili meriton i vetëm dhe pashë adhurimin dhe obligueshmërin, pra është argumentuar dhe për obligueshmërin e njësimit të ti, pra në adhurimin e ti, subhanu wa ta'ala, të vetëm dhe pashë. Se nuk e kam ma, sa është, sa minuta të shku? 5-10. 5-10? Ja. Të e këtu e, të fëtë e mëgjisi, subhanu wa ta'ala, të hamurë, të shumë, të e lakë, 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 të e l